Kandidati koalicionit bashkë fitojmë në Pogradec, Zini Tolozhina, ka reaguar pas sumbjes në bashkinë e Pogradecit. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, Tolozhina ka planuar humbjen dhe bën një analizë të shkurtër për arsyet që çuan në këtë rezultat. Sipas tij, presionet e administratës dhe mosmarrja pjesë e votuesve ishin arsyet kryesore të humbjes së koalicionit bashkë fitojmë. Ndihemi keqardhur për ata që u blenë dhe nuk votuan për ndryshimin, u gënjyen lehtë nga hijenat e natës dhe ranë prej presionit nga administrata shtetërore dhe nga të korruptuarit. Njëkohësisht, ndihemi keqardhur dhe për ata mbi 10.000 votues të opozitës që nuk morën pjesë në votime për ndryshimin dhe ranë prej presioneve nga administrata për mosmarrje pjesë në votime dhe për të mos bërë të mundur këtë ndryshim të shumë kërkuar nga vetë qytetarët. E mora përsi për këtë rrugëtim me zemër dhe me dinjitet për t'ju shërbyer dhe për t'ju ardhur në ndihmë sa më shumë. Më vjen keq që kjo nuk u realizua për shkaqet e sipër përmendura, por rrugëtimi jon nuk mbaron këtu. Duhet të mbështetemi dhe të besojmë tek njëri tjetri për të arritur lirinë e munguar, tha ndër të tjera Zini Tolozhina në postimin e tij në rrjetin social Facebook. Në zgjedhjet e 14 majit, Ilir Gjakolli u rizgjodh kryetari i bashkisë Pogradec me 17.996 vota.